Prej shumë viteve është folur dhe vazhdon të flitet për rregullimin e hyrjes turistike të Shkodrës, siç është bloku i banimit për tejurës e vjetër të Bunës, ku fillon rruga në drejtimin Shirok-Zogaj, por fjalë dhe vetëm fjalë. Bashkia ka marrë disa zotime, edhe qeveria nga ana tjetër ka marrë zotimet e saj, ndërkohë që hyrja turistike e Shkodrës është e vështirë të krahasohet për gjendjen e saj skandaloze me ndonjë vend tjetër. Shkodranët e njohin shumë mirë këtë gjendje, ndërsa të tjerë që vinë për vizita në Shkodër, çuditen se si mund të lihet në këtë situatë hyrja turistike e Shkodrës. Nga ana tjetër, komuniteti rom që banon në këtë mjedis, asgjë shpreson se mund të ndryshoj këtë gjendje, ndonë se janë të ndërgjithshëm për situatën e rënd. Me të ardhët unë bën 74.000 lek, që të bëjmë me 74.000 lek? Më ka i fatur dritash, se jam e zdoj me paku. Ku të marri me 74.000 lek që të bëjmë? Qa me bana me këtë orqë? Turistat vinë, shkojnë, e vinë, e s'ka se sënë. Hymë e Shkodrës është e vërtet. Shko një zënë Shirok, vinë të këtë një banë hunë se... Pista. Qa me folën të tjërë? S'kam qa me folën më ndërë mëra. Kur bjenë shi, krejt ujim bujën e qimenta. Qa bjenë ja mren, atje jashtë në pikon mren, fukara për tokë jam, pa derë, pa pegjere, të baja me nërjush, kam vuj perde. Për tokë, me arme e pa shpinë e kam për tokë, pash Allahun. Rrugën e bajnë edhe tjertë pisë, po e pastrojmë, si binë gjithë dhe binë gjanat e pastrojmë një të qa kena mundësi. Më e bëllë kena fonë, bëllë kena një zonin, po kush nuk të vërë ne, kush rej, harrojët ma betë. Më e kam fonë, unë e kam fonë dushë, e kam fonë lagjër, kejtë, kër kush nuk vendohë këtë i nëtë. Këtë është katastrofë kërejtë. Hymë e shkote pra turistike për he, kush me budonë. Vinë turististat, venë kam për fjetë ura. Se a hapë ura, hypi me matora, me bicikleta, me gjana, peshkatarët bëjnë veten, se nërë masë të zëmë e zënë peshkun. Dy vite më parë nga Bashkia Shkodër u publikua një projekt për hyrje në qytetit, ndërkohë nga qeveria u njoftua për një tjetër projekt për hyrje në Shkodrës. Pati disa njoftime mediatike, si nga Bashkia ashtu edhe qeveria, për këtë projekte, por më vonë gjithçka kaloi në heshtje. Imazhi hyrjes turistike të Shkodrës vazhdon të mbetet të jetë i shëmtuar.